Ke për të knaq, po të them. Hajde. Po s'po du për mu knaq. Qa do ti, me vujt? Ju me vujt jo. Po qa don? Du me bo projektin. Hajde pra ta bëjmë projektin, o shok. Nuk bëhet projekti në TikTok. E Zoti na rujt. Do me vujt të u knaq, thot njani. Me vujt të u knaq. Jo. Po deshe shpes, një figur. Kismet. Jo kismet. Unë veç e kom shtin kry. Nuk bëhet projekti me shkop magjik. Tak, tak. Jo me shkop magjik, kismet, unë veç e kom shtin kry, unë e kom përpunu. Po mos e shti vetëm në krej. Hajde nisu gnena. Nuk ka puna me shti. Me shti e shti robi, kollaj po. Puna është marrë me bo projektin, o shok. Ej. Kismet. Po kanë qef, apo keni qef ju me bo në Dionise një projekt a jo? Si s'ka në mërë shpres, janë të maru me në parë. Qa thu moj? Po. Marrën me në Këto në parë. po thojnë, këto në po thojnë po. Krejt po, thoj, mizi presim, thot njoni. Marojmë, thot, krejt, po, pasha babën, thot njoni. Njoni thot, krejt, Këre, krejt. njerëzit, seriozisht se janë të pa kohën e fundit shumë sene të këqija pa lidhje, veç gjëra negative janë të pa. Kanë nevojë njerëzit për gjëra pozitive. Bravo, ha, sa mirë ke kuptu ti. Ha, tani ke fol drejt. Bravo. Kanë nevojë për Mude? gjëra pozitive, kanë nevojë të ushqen me gjëra pozitive, me gjëra me krijimtari të re, jo vetëm TikTok. Ha? Po të normal, se TikTok, çka u bo TikTok, veç tu pra, rretu, nisu pra. tu vratu. Ha pra nisu për Shqipëri pra, çfarë rikot? Nisu e shok të marrim punë, të bëjmë videon, të hedhim komensonet, edhe të plasë shok. A do lek apo do Lek. O, të si lek. Unë, qyre, unë du me videot me na i dasht populli, kur na i don videot populli, atë leku vjen vetë, s'ka nevojë me menu për lekun hiq. Don krejt, kur do populli do dhe familja. Po bro. Kur do populli do dhe familja ma shumë. Bash, e zot. E, zot. Po pra, o zot, zoti do t'i Qyre, bas. unë e di që videon e parë ko me bo pa qefin e familjes. Po kur ka me dhez, atëherë familja ka mu pajtu. Kur ka me bravo, dhez, po familja nuk kanë besim i herë. Ti kur ta bëj, kur dhezi video ata kanë jo kanë një gom, ata mu kanë me mu idhnu. Po, kur ta bëj. nuk ta qesin ndër në rrugë. Jo, unë si tash unë jam e zoja vetë, nuk mon atë, po vetëm me thonë që ata kanë më mu idhnu. S'ka si mu udhnu, se na do jena 24 orë me kamerë nez. Po jo, ata kanë më mu idhnu, kanë më mu idhnu, po kur ta shohin që Ti e përcjell pozitivitet, ti e përcjell pozitivitet, po edhe gjëra të mira, atëherë edhe që po fitojnë, atëherë kanë mu pajtu. Bravo, aty kanë mu pajtu, kanë me thënë jepi ma fort. Mos u Po. nal. Po Po. le, muhabeti për zotin po. Po le ti qa thënë këta, se dena njani të thot anë na jo, po ky do me të therë. Janë se ta thojnë këta me të fut frikën. Po, dhe se unë e kesh 20 vjet. Kesh unë Po, 20 po. vjet unë e kesh. Tu se e ke problem ti me të therë. Jo, Dionis, po kesh me dhe me ku jam 20 vjet. Dionis, po se bravo, këto muhabetin. Ha bravo, kesh e je fëmijë ti. Po, qa ashtu? Se s'di unë mu mbrojt dhe ti do të Një plas. Po ditë thot mu njani, po thot njani, bravo Shpresa se vetëm ju dy jeni njerëz pozitiva se ata kështë na e Ah, Pefen. bravo, pse ka fol tamam, bre, pse e tha dhe ka unë qatë koment. E tha dhe këne ka unë. Po thonë hajtë se ju veç lo. Pasha Zotin e kam sa i Shpresë, mos më shef të qesh, se unë qesh më qesh kot. Po projekti do të bëhet, nuk do të lanë për gjys. Do ta bëjmë ne të parë, ta kupton, duhet të godasim, që mos fillojnë ta zëjnë punën. Të çoj vendit. Po fillojnë na kopjojnë dhe këto mrapa bën dhe këto vlogera. Me dëgjë mua, besoj Dionisit. Si të kam thojnë? Me dëgjë mua, besoj Dionisit, po thojnë. Par filmi Shpresë. Nuk është film. Është një, qysh mi thu ti? Një? Projekt, projekt. Po projekt, po, një qysh i the ti? Mbledhje. Qysh i the, vetë si anglisht, a qysh i the ma herët? Mbledhje familjare. O, zot Dionis, bre. Jo vlog, ne s'do bëjmë vlog. Gjyna po thojnë, ah, vlog, vlog. Jo, nuk ka vlog ai që do bëjmë ne do bëjmë film. Tash më ndroj, tash të film. Gjyna po thot mos e boju. Video të që dokumentar. Dokumentar. Histori e vërtet. Gjyna që se bëni po thot. Pun në grup. Jo. Oh my God, Dionis, duhet merret puna serioze. Drama sociale. Cila ves ka bo plot? Cila ves ka bo plot? Çfarë, që ka bo? Mbytë degët. Do bëni, po jo, po çfarë telenovele? Dionis je të mrapshtu projektin, Dionis je të i trullov njerëzit. Po jo, shqiptar, se nuk e kem na, nuk jem të menuna me bo asi si vesa, çfarë vesa, që e ka fol? Na kem krejt diçka tjetër që s'e ka bo kërkush. Thot njani ka mu qujt filmi dhimbje, lumturi, fitim. Dhimbje, lumturi, fitim, në fund. Arë budon. E, ajo pas ka kap krejt muhabetin çka kjo folë. Ha, djeka. E, të truna. Je ma ta Jo, lajmë për shqip- projekt me hik kot, se për zotin do të me e njek njerëzit. Do të Me e marrin, pak atë madhe zot me e marrin. Se na veç e kena e qetëm na në publik, tash nëse krejt kanë me dalë qëto projekte, i Shpresës dhe i Dionisit, ka me dalë. Le dalë, s'ka gjë, ne do e bëjmë. Do ta shohin ata që Shpresa Dionisi po bëjnë projekte, ka me dalë me moli ta tani ata tjerë të bo sa ma shpejt. Le të bëjnë ato, se sa ma shumë e bëjnë ato që kështu, ne aq ma shumë na rritet views në YouTube. Mu shumë men, unë u musha, u mush xhepi jem. Valla Dionis. Nisu Shpresë, mos rri kot. Fillo ban organizimin. Prej biletën e avionit zën. Më ardh. Apo do me të hap VPN-në, hajde në Shqipëri. Hap VPN-në atje, bën lokacionin në Shqipëri. Valla Dionis. Po tutna që më len rrugë ti. Po kokë familje si be të lanë rrugë, moj, a ke sa ka? O fjala në rrugë, se ai tash ti njerëz. Pasha zotin. Këtë shekullin nëse një nuk. Me bosh me maru projektin mrena dite. Dionis kur të vijone, qa di që të vijone? Jena për xhirime direkt, nuk ka, nuk prem Ose unë vi në pramje, për me konë nesër me në aty, edhe me t'ju përmbledh projektet. Bravo, po qështu pra, ha, sa mirë të e kuptu. Ama, Krejt gatshme duhet. Këto na këti pasën që unë mos më me hupu, nuk mos me nejta shumë. Një vikend e kom, tak, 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 vi. Po që ata pra, po thëmë dhonë. Një vikend, shpejt e shpejt. Si lepri. Jo, po Po them. lepri. Lepri është ka dalë DNS, atë ne na me nërë me thonë të ne pedhishim pra projektin, nëse ja nisim si lepuri. Mirë, 5G pra, i shpejt si 5G. Ja nisi mas 12, thot që mos t'ike koha kot, thot njani. Ja, 12 veç me na nxon neve tu xhiru.